Të nderuar të pranishëm, miq ndërkombëtar vendor, miq të Kosovës dhe popullit ton. Mirë se keni ardhur në këtë pritje shtetërore të presidentit të Republikës Kosovës, shkëlqësisë së tij, zotërit Hashim Thaçi, për dhjetëvjetorin e 10 të pavarësisë sonë. Këtë vit jubilar të veçantë për shtetin dhe qytetarët tanë, ju e bëni edhe më madhështor me prezencën tuaj. Prandaj, faleminderit. Faleminderit që jeni pjesë e festës dhe e historisë së shtetit tonë. Ishit me ne në të kaluarën, jemi bashkë në të tashmen dhe bashkë po punojmë për një të ardhme më të mirë për të gjithë popujt tanë. Prandaj, faleminderit. Para 10 vjetësh, me 17 shkurt të vitit 2008, praktësisht në këtë orë, ish kryeministri Hashim Thaçi, tash presidenti i vendit, duke lexuar deklaratën e pavarësisë, shpalli Republikën e Kosovës, shtet të pavarur dhe sovran. Ndërsa tash, pas 10 vjetësh, organizimet e festës së 10 vjetorit pavarësisë janë sërish nën patronatin e tij. Prandaj për të marrë fjalën, tani ftoj një koqilin e kësaj pritje, ftoj presidentin e Republikës Kosovës, zotin Hashim Thaçi. Poštovani prisutni, međunarodni i domaći prijatelji Kosova i našeg naroda. Dobrodošli na ovaj zvanični doček predsjednika Republike Kosovo, njegove ekscelencije gospodina Hashima Thaçija povodom 10. godišnjice naše nezavisnosti. Pre 10 godina, 17. februara 2008. godine, otprilike u ovo vreme, bivši premijer Hashim Thaçi, a sada predsjednik zemlje, je čitajući deklaraciju nezavisno proglasio Republiku Kosovo nezavisnom i suverenom državom. Nderuari kryeparlamentar Veseli, nderuar kryeministër Haradinaj, të nderuar miqtë e Kosovës, përfaqësues të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës, ju faleminderit që na jeni bashkuar në festën tonë në kremtimin e jubileut të parë të madh të Kosovës. Jemi të gëzuar që po shënojmë këtë përvjetor së bashku, duke gëzuar të arriturat e shtetit tonë dhe duke konfirmuar edhe një herë se qëndrojmë të bashkuar në përkushtimin për vlerat tona të përbashkëta, për liri, barazi, shoqëri multietnike, shoqëri shumëfetare, tolerancë, bashkëpunim dhe dialog. Por dhe duke shprehur fuqishëm mirënjohjen për të gjithë ata që kontribuan që të arrijmë këtu, para se që thash për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe Bashkimin Evropian dhe gjitha vendet tjera. Kur kujtojmë si ku ishim para 20 viteve, se ku ishim para 10 viteve, dhe shohim se ku jemi tani, kemi çdo arsye që të jemi krenar dhe të kënaqur. Të gjithë mbojmë mend periudhën e apartheidit dhe pastaj gjenocidin ushtruar në Kosovë. Kjo sakrificë dhe vetmohim i yni u mbështet nga bashkësia ndërkombëtare, e cila na doli në krah dhe na ndihmoi që të jemi të lirë. Për këtë do të jemi mirënjohës për gjithmonë. Që nga përfundimi i luftës, kemi punuar që të ndërtojmë paqen. Ata që lexojnë sot deklaratën tonë të pavarësisë e kuptojnë se asgjë në përpjekjet tona për ndërtimin e shtetit nuk ishte e njanshme. Negociatat e uhequra nga laureati i çmimit Nobel për paqe, presidenti Marti Ahtisari, ishin të thella dhe shtërruese. NATO, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleat e tjerë punuan së bashku për të gjetur zgjidhje që do të sjellë paqen dhe stabilitet të qëndrueshëm edhe për Kosovën edhe për rajonin. Kjo zgjidhje ishte pavarësia e Kosovës dhe dekada jo si shtet e ka dëshmuar këtë.
Kur i vlerësojmë këto 10 vite, e shohim që jemi shteti që ka rritjen më të madhe ekonomike në Ballkanin Perëndimor në dekadën e fundit. Jemi vend që garanton të drejtat e gjitha komuniteteve në kushtetutën tonë dhe realitetin tonë. Herën e parë që morëm pjesë në Olimpiadë, fituam medaljen e artë. Jemi konsoliduar si shtet, si brenda, por edhe po fuqizojmë subjektivitetin tonë ndërkombëtar në arenën botërore. Edhe pjesa veriore e Kosovës sot është duke integruar dhe ka filluar të funksionojë rendi dhe ligji, jeta demokratike. Kemi ndërtuar marrëdhënie të shkëlqyera me të gjithë fqinjet. Madje, edhe me Serbinë kemi arritur marrëveshjen e parë për normalizim në Bruksel, dhe tani po punojmë për normalizim të plotë të marrëdhënieve për një fqinësi të mirë dhe pajtim. Konfirmimi më i mirë për suksesin e reformave tona është nënshkrimi i marrëveshjes për stabilizim dhe asociim me Bashkimin Evropian. Kjo tregon se kemi ecur me hapa të mëdha e të qëndrueshëm në reformat ekonomike, politike dhe në drejtësi. Republika Kosovës, si shtet i pavarur dhe sovran, e ka të qartë vizionin e saj për të ardhmen që të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, e NATO-s dhe organizatës e Kombeve të Bashkuara. Ky vizion i yni nuk ka alternativë dhe ne do të arrijmë ta bëjmë realitet. Sigurisht se jemi të vetëdijshëm se kemi edhe sfida përpara nesh. Por sfidat sot i kemi të njëjta sikur gjitha shtetet e tjera të rajonit. Zhvillimi ekonomik, hapja vendeve të reja të punës, fuqizimi i sundimit të ligjit. Këto janë sfida të sotme, por së bashku me miqtan jemi i sigurt që do t'ja dalim edhe në përballjen me këto obligime. Dhe do të ecim të sigurt edhe drejt realizimit të ëndrrës tjetër, antarësimit pra në Bashkimin Evropian, në NATO dhe OKB. Prandaj sot të festojmë e të gëzohemi për të arriturat tona, por të mendojmë dhe punojmë me këmbgulje për realizimin e aspiratave tona. Dhe njëherë, faleminderit të gjithëve për prezencën tuaj, që na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj, faleminderit shumë për praninë tuaj, të nderuar miq për nga do që keni ardhur, gëzuar dhe dhjetëvjetorin e Kosovës së bekuar. Faleminderit shumë. Faleminderit, zotëri President, dhe tani të nderuar të pranishëm për të marrë fjalën, ftoj Kryeministrin e Republikës Kosovës, zotrin Ramush Haradinaj. Hvala, gospodine predsjedniče, a sada reč dajem premijeru Republike Kosovo, gospodinu Ramushu Haradinaju. I nderuar zoti Presidenti i Republikës Kosovës, zoti Hashim Thaçi, zonja nderuar zonja Thaçi, i nderuar kryetari i Parlamentit të Kosovës, zoti Kadir Veseli, zonja Veseli, President i Republikës Shqipërisë, zoti Ilir Meta, Kryeministër i Republikës Shqipërisë, zoti Edi Rama, kryeparlamentar Ruçi, nderuara delegacionet të respektuara prezent, po e veçoj një mik të zgjedhur, Kongresmenin Engel, gjithë ju që jeni prezent. Shiqoni, është nder i madh për mua që drejtohem sot nga kjo foltore, e veçanërisht të shpreh respektin e falënderimin tim për breza e brezha që janë fliu, për të drejtën tonë, me qenë të lirë, me jetu në shtetin tonë dhe me i taku familjes shteteve. Diçka që kushdo nga ne çdo herë e ndjejmë, e bartim me vete dhe respektojmë thellë. Nikosisht është përgjegjësi e madhe për ne që të ndjejmë të gjithë ata që jetojmë me ta, që bashkëjetojmë me ta. Pra shqiptarët i ndjejmë edhe i kuptojmë gjithë ata që bashkëjetojnë me ne në Kosovë, komitetet etnike, edhe punojmë intensivisht që të thellojmë kohezionin e brendshëm. Diçka tjetër që e kemi parasysh edhe s'harrojmë me e kujtu çdo herë, po vendimet e drejta e të madha po kërkojnë implementim. Implementimi është suksesi i gjithë neve e do të jemi të kujdesshëm e të vendosur që të implementojmë të arriturat tona, vendimet e marra dhe njëkohësisht të dimë me gjetë zgjidhje për gjitha temat që na preshin.
unë duke urue dhjetëvjetorin e pavarësisë vendit, dhjetëvjetorin e pavarësisë Kosovës, uroj Kosovën, shtetarët e Kosovës, shqiptarët kudo që janë, uroj Bashkimin Evropian për antarin matri që po i troket nder, uroj NATO-n për antarin matri pra që po bëhet gati, dhe njëkohësisht gjitha kombet e lira të botës për antarin matri që po vjen. Urime, faleminderit. Faleminderit, zotri kryeministër. Kosova ka miq të shumë, pa të cilët këtë rrugtim 10 vjeçar gjithsesi se do ta kishim shumë më të vështirë. Mirpo, ju ka ju të dashur miq dhe me përkrahjen tuaj të pa rezervë, Kosova dhe Kosovës janë hapur shumë porta kudo në botë. Prandaj, tash për të marrë fjalën, kam nderin që të ftoj në skenë përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndihmë sekretarin e mbrojtjes për marrëdhënie ndërkombëtare të sigurisë së SHBA-s, zotrin Robert Karem. Kosovo has many friends without whom this 10 years journey would certainly have been much more difficult. So now to address you, I have the honor to invite the representative of the United States of America, the U.S. Assistant Secretary of Defense for International Security Affairs, Mr. Robert Karem. Pozivamo predstavnika Sjedinjenih Američkih Država na scenu, pomoćnog sekretara odbrane za međunarodne i sigurnosne odnose SAD-a, gospodina Roberta Karema, da preuzme reč. President Thaci, Prime Minister Haradinaj, Assembly Speaker Vasily, other distinguished guests, I am tremendously honored to stand with you today on behalf of the United States of America to congratulate you and all of the citizens of Kosovo on the 10th anniversary of your independence. I am also proud to celebrate this occasion with United States Congressman Eliot Engel, who many of you know has been a steadfast supporter of America's relationship with Kosovo. And I welcome the attendance of USAID Assistant Administrator Brock Bierman. USAID's support of development and civic engagement projects for Kosovo has been instrumental in the progress we've seen today. Yesterday, I had the opportunity to visit Prizren, where Kosovo's long and storied history stands side by side a vibrant and modern society. On this special day, we acknowledge the debts and the sacrifices of the past, recognize the vision, the courage, and the strength of those who paved the way to the present, and we prepare for the known and unknown challenges that lie ahead. The United States and Kosovo have shared a special relationship since the beginning of this newest phase of your long history, and we are proud to have played a role in your independence. We stood with you in 1999, and we will stand with you as you continue to build on a decade of reform and progress. You have forged a sovereign nation built on democratic values, human rights, and respect for the rule of law. We understand the success of our respective democratic institutions and open societies depend on individuals who are willing to serve the people and put the nation's interests above their own. There are many across the globe, terrorists, autocrats, kleptocratic oligarchs who would like to see us fail. But together, through continued hard work and determined commitment to our values, we will persevere. The Republic of Kosovo has come a long way since 2008. You have established government, security, and judicial institutions built on democratic values and the rule of law. Your stabilization and association agreement with the European Union is a key step on your path towards EU membership and a Euro-Atlantic partnership. You have established the Kosovo Security Force, the Kosovo Police, and the Agency for Emergency Management that are providing safety and security for all the citizens of Kosovo. The KSF has developed into a professional, multi-ethnic force trained to NATO standards, providing security at home and in the region. The KSF's effort to recruit from all of Kosovo's ethnic groups throughout the country sets an example for others to follow. Your participation in the dialogue with Serbia has improved freedom of movement, integrated the police and the judiciary, and extended government services to Kosovo's citizens in the north. Your partnership with America's state of Iowa and the Iowa National Guard has become the model for strengthening security and cooperation.
The annual Eagle exercise exemplifies the partnership between our two nations. Major General Tim Orr, the Adjutant General of the Iowa National Guard, has traveled from the heartland of the United States to mark this tremendous partnership here today. NATO KFOR, including its 650 American service members, continues to provide a steadying hand. A generation of U.S. veterans look back with pride on their service in the KFOR mission, and they know that the security they helped provide helped create the space in which you built a nation. I want to stress the strong partnership between our countries has been sustained over time by political parties, by both political parties in the United States, and by both the executive and legislative branches of the American government. Just last week, your embassy in Washington hosted an early 10th anniversary celebration. The President's National Security Advisor, Lieutenant General H.R. McMaster, attended, along with Undersecretary of Defense John Rood and other U.S. dignitaries. It was a wonderful celebration in Washington, but it was important for me to come here to celebrate with you in Pristina. Within the executive branch, our Department of State and the Department of Defense have a united vision, and we look forward to partnering with you to grow your economy, strengthen your political institutions, and advance your security forces' capability to provide for the safety and security of your citizens. In a time of great international turbulence, hard challenges stand before us. And in those early years, the United States will stand side by side as you tackle the challenges that lay ahead. As we know from our own tumultuous history, a free and prosperous future depends on the difficult choices made today. Citizens and leaders of Kosovo, of all ethnicities, will have to choose. Do you want a future characterized by ethnic tension or one characterized by cooperation and respect for all people? Do you want to live in a frozen conflict, isolated from the Euro-Atlantic family, or will you continue down the path you have chosen of Western democratic principles? We encourage Kosovo's leaders and citizens to continue to tackle corruption, to root out organized crime, to strengthen the rule of law, and to bring victims to justice. This means taking care to refrain from statements that might encourage violence, especially against vulnerable minorities. It means looking for ways to be a good neighbor and to contribute to regional security. It means ratifying the border demarcation agreement with Montenegro, a new NATO member. And it means continuing to seek a comprehensive agreement on the normalization of relations with Serbia. There is no alternative to dialogue. Kosovo's future is not an island, but as an integrated member of the regional and international community. America is very confident Kosovo is up to the task. 10 years ago, you gained independence. Today, you have an opportunity to choose your future path. You have a strong ally in the United States. And as you embark on your next decade of statehood, we look forward to deepening our cooperation and supporting Kosovo on the path to further Euro-Atlantic integration. Thank you for the opportunity to celebrate with you this evening. Thank you, Mr. Robert Karem, for your speech. Dhe tani zonja dhe zotrin radhash për koncertin solem të Filharmonisë Kosovës me korin dhe orkestrën e saj të veçantë për dekadën e parë të Republikës Kosovës. Ftoj Filharmoninë e Kosovës që të nisë koncertin festiv. Now it is the turn for the solemn concert of the Kosovo Philharmonic Orchestra and its special orchestra for the first decade of our Republic. I invite the Kosovo Philharmonic to commence the festive concert. Zahvaljujemo se gospodinu Robertu Karemu. Sada je red na svečani koncert Filharmonije Kosova i njenog orkestra povodom prve decenije Republike Kosovo. Pozivam Filharmoniju Kosova da započne praznični koncert.